إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا عباد الله اتقوا الله واتقوه، إن الله من لدينا هم مسلمون. Falënderim dhe takimet i takojnë Allahut, krijues të gjithësisë, i cili na mbledhi edhe një herë në këtë xhuma të madhe, në këtë xhuma që Allahu i madhnushëm e bëri fesë për muslimanët. Por neve na ka dhënë dhe një mundësi tjetër, sepse kemi hyrë në një muaj të madh, në një muaj me shumë vlera të mëdha. Kemi hyrë në muajin e madhnushëm të Ramazanit. E lutem Allahun e madhnushëm që sot dita e 5, inshallah të na pranohet dhe ibadetet tona të pranohen. Tema ime për sot është pritja e muajit Ramazanit. Falënderimi ta vëmë vetëm Allahut, i cili e bëri muajin e Ramazanit zotëri të gjithë muajve dhe dyfishues i të mirës dhe veprave. Atë falënderoj dhe lavdëroj dhe prej tij falje dhe ndihmë kërkoj. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi imamin e agjëruesën dhe shëmbulltyrën e shpenzuesëve dhe modelin e të devotshmëve, Muhamedin birin Abdullahut dhe robi i Allahut. Të nderuar vëllezër muslimanë, friksojni Allahut me frik respekt të vërtetë dhe dini se ai ju bekyr kudo që të jeni, në fshësi apo hapës. Allahu azza wa jalla thot: O besimtar, ju është urdhëruar agjërimi, ashtu si ju është urdhëruar atyre para jush që mund të ruheni nga të këqijat. Çdo musliman është mandatuar për muajin e Ramazanit, muaj mëshirës dhe i Kuranit. Në këtë muaj hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e xhehenemit. Prangosën shëjtanët në të është një natë me mirë se njëmi muaj. Ky muaj dihet i ka të caktuar kujtimet dhe kënaqësitë e paharruara dhe veprat e mira të dyfishuara. Prandaj ju vëllezërit e Islamit, ju përgëzim me zotrinë e muajve i cili vjen pas në mungesë të gjatë. Ashtu si i përgëzonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shokët e tij dhe u thoshte: ju erdhi muaji Ramazanit, muaji i bekuar. Allahu ju ka urdhëruar të agjërohuni në të. Në këtë muaj hapen dyert e xhenetit, kurse mbyllen dyert e xhehenemit. Në këtë muaj shejtanët mbyllen. Në këtë muaj është natë e cila është më e mirë se njëmi muaj. Kush privohet nga kjo e mirë, ai është vërtet i privuar. Si mos të përgëzohet me këtë ai kur mbyllen dyert e xhehenemit dhe i hapen të mëshirës dhe pendimit, si mos të përgëzohet i mençuri kur në këtë kohë gjithë shejtanët. Muaj që nuk arrin asgjë dhe askush në të mirë dhe të vi, ky muaj është muaj fitores. Për umetin në këtë muaj u fitua lufta e Bedrit, u shkrua Meka e me vonë Endeulosi dhe Hitini e shumë të tjerë. Sot disa prej muslimanëve Ramazanit ja humbin shkëlqimin dhe vlerën e tij. Në vend që ta veçojnë me agjërim dhe Kur'an, ata i praktikojnë shtëpitë për udhëtime dhe aventura. Disa i shfrytëzojnë çditën
të flenë ndërsa natën të lodhin dhe agatohen dhe të luftën Allahun me mëkate, ndërsa ardhe këti muaj është begati e madhe, pra atë që Allahun nuk ja merë shpirtin, dëshia sa njërë dhe ka qenë që të agjoj këtë muaj të shenë, por sot nuk janë në mesin tonë, sa për njësh këtë vit dhe të agjoj të se bashku e vitin tjetë e Ramazanin dhe të apërësi në varre. Asë njëri nuk e disë që do të fitoj nesër, dhe askush nuk e disë një që vend të të vdesë, më të vërtet, Allahu është gjithdijshëm dhe njohës i çdo gjë. Ai e di suesë, Lukman. Si ta gostisin këtë mysafir të pleshëm, kjo mysafir fyë gostitit me hapin e zemrëve, pra se t'ja hapin dyrë të shtëpis me pastrim në shpjetrave dhe pastrim në pasurisë, pra ndaj të cilë nuk i bënd me katë Allahu të këndohu me sinceritet që zemra jodhë të përmërsohet dhe gjenë jodhë të dhejtohet, Allahu të vëgjerë thotë. O ju që keni besuar, kthehuni tek Allahu me një vendim të sinqertë që Zoti juaj t'ju shpëtoi gabimin e t'ju shpëtoi në kohën e për të cilën të rrjedhni në moment. Dini ku Allahu nuk do të të bëjë profetin dhe ata që besuan bashkë me atë drejt atyre të shkëlqej para atyre dhe në të djathtë atyre, ata do të thonë o Zoti ynë, përsose drejtën tonë dhe falën në vërtet ti e fuqishëm për çdo gjë. O Musliman, ky muaj është muaj mëshirës dhe faljes mes njerëzve. Muaj largimi për urrëties dhe armiqësis, shkaq që umetin përçan dhe dëbzuan ata që Ramazani e takon si mos respektuar si prindërve, dhe shkëputës si lidhje dhe familjare, praktikisë si vëllezërve të islamit dhe përgojuës dhe i shpirtës në ndërjen e muslimanëve. Lexoj këto ajete, friksojeni Allahun, rregulloni mërdhenjet me dhe jush dhe bindjeni Allahun dhe të dërgojë të tij nëse jeni besimtar të vërtetë. Kurse ata që besojnë dhe kryejnë veprat e mia, ne nuk nga kërë askan në tepër, nga se kam nësi, ata janë mandohet të gjenerit e tjesin dhe të shendrojnë për gjithmonë, e të dashkulli u rejti nga krahojë e tyre, të këmbe e tyre të të rrëndi në menjë, dhe ata të tonë qofë nga dhruar Allahu që nga uzëme këtë, ne nuk dhe ishim uzëruar, sigur për mos nga uzëm të Allahu. Ky muaj është muaj në njëhnës dhe në moshës, për urësisë të ti është që muslimatë bashkë vepron me vëllezërit e ti me të gjithë sferat dhe të përgjithë tyre dhe varfëve dhe të dobëtëve e ndjen me vete varfërin e tyre, pikëllohet me pikëllimin e tyre dhe i dhem shpirti të dhemin e shpirtëve të dyrën, ja zjatë dorë me në moshë të ndip dhe shpesën që Allahu dhe vepat dhe pasurin të tjetë dëshushan. Ata që shpesën pasurin e vetë në rrugë të Allahut, shëmbëdhejnë atë që mbjellë një kokër nga cilë dalë një shtatë kallinë. Ku së cili ka lip dhe nga 100 kokra, Allahu ja shtën shërbimin edhe me tepër, ku të dëshërë, Allahu është me rëpërë së matë, është i gjithdishëm, të muaj është muaj lutjeve dhe i luave, pasuria e fituar me haram, është kak i bilave, lutjet nuk panohen, endrat dhe shpresat nuk realizohen, dhe dyre të qirë nuk hapen, për i Ramazanit me pastrim e pasuris, për i haramet dhe bërës, duave të sinqerta, janë shpesë në simajt në dërnja dhe ahiret. Kur robët e mi besimtarët të pyesin për mua, thua se unë jam afër, i përgjigjem lutjes së lutësit, ku e me luat mua prandaj le të përgjigjem thirrjes time dhe le të më besoj mua për të qenë në rrugë të drejtë. Shikon në vetën tënde, hulmoton në shpinën tënde, futë dorën në gjepin tënde, pastroje pasurinë për çdo haramin që të dalësh para Allahut me zemrën e fiksuar, pasurinë të pastruar dhe lutjet e sinqerta të cilëve u hapën dyert të qeve. Imam Muslimi Allah më shëroft në libën e ti në përgjell, se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë 5 namazet, namazet e gjumas, deri në gjumën tjetër, Ramazani deri në Ramazani tjetër, janë shkak për faljen e gjunave të vogla që janë bërë në mes tyre, nëse largohesh nga gjunat e mëdha, ato të cilët e kuptojnë Ramazanin si me dhe përforcimin e imanit, pastrimin e moralit dhe forcimin e vullnetit, ata janë që përfitojnë për ti gjatë ditës, e shirën nga cina gjërës gjatë natës, e shirën nga cina namazë dhe lutjeve, ata janë të cili u hapë në dyrë të gjenetit dhe u mëllut në dyrë të gjehnemit, dhe i takojnë me legët natën e katrit me paqe dhe përgëzim, ata janë të cili të danë për Ramazanit të mëshquruar për të farë me vendim dhe lutjeve të pranuan dhe me besim e rëkër të tjërë të për të forcuar. Imam Ahmedi Allah më shërof në përqelë për Abdullah ibn Amr ibn Alil Asit, radi Allah më hu, i cili thot. Se për nga mbi sër Allah më shërof në nga thanë, agjerimi dhe Kuranit në mesin për robin për ditë në kiametit, agjerimi thot për Zot, a jeshtë e daluar më ushtimet dhe e pëshim të ti, ditën me lëtë dhe jenë dërmesua së për tëmë. Dhe thot Kurani, o Zot im, a jeshtë e daluar me lëmë i natën, me lëtë dhe jenë dërmesua së për tëmë, dhe të ndërmesoj, Saad bin Sahli, radi Allah më hu, në transmitot se për nga mbi sër Allah më shërof në nga thanë, vërtet në qërët është një derë e cilë e quhët dhe janë dhe për të cilë ditë një kemë edhe të hynë më të më të se agjërësit dhe asë kusht tjetë për vëshyër do të tyret nga e derën ku janë agjërësit pasit të që të hynë ajo derë ljudet
dhe nuk do mund të hyjë dikush tjetër. Falëndrimi takon vetëm Allahut, prerogativa e imamit dhe islamit, dhe Kurani falëndrimi takon vetëm Allahut që na mundësoi ta pesë muajin e Ramazanit. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi Muhamedit, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i pasën ata në të mirë drejtën e ditës së gjykimit. O robër të Allahut, fiksojeni Allahut me fik respekt të vërtetë. O besimtarë, ju është urdhëruar agjërimi, ashtu si ju është urdhëruar aty ku ai është, që të mund të rrohet nga dëshira. Të para ta në mjerë këtuar për dësirin e Ramazanit, ditë në tyre ishtë në ngarëgjim bodhim dhe për sasmëri, në edhe tyre ishtë në asketizm, namaz, dhe Kurani tërë muaj për to ishtë adhurim. Nësim edhe i sanë bërmjësit gjuhët e tyre agjërësve nuk përgojën sytë e tyre agjërësve haram, nuk shikon dhe zremat e tyre agjërësve ka një asni me katë dhe gjuna nuk me tonin. Sot disa prej muslimanëve i morën të parët si model dhe e morën Ramazan si sezon i adhurimeve dhe dyfishimi shtubimeve. Ditë në agjërim, agjërojnë me përkushtim dhe natën u falin me përkushtim. Dërsa disa dhe për i tyre, Ramazan nuk u bëjt as pak e bitë. Ditë në morën për gjumë, natën për argëtim dhe ngrënjën dhe dyfishim. Allahu e prej reagim për ushtimeve dhe epsheve dërgumën dhe ndihme të varfëve. Ata e kanë prezantim të ushtimeve dhe pijeve duke lajduar para njerëzve se unë jam i pasur. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thotë: Allahu i lartësuar ka thënë: çdo vepër që bën një biri i Ademit është për të dhe çdo vepër mirë që vlen me 10 të mia deri në 700 përveç xherimit, sepse xherimi është për mua dhe unë e shpërblej për të. A largohet për epshet dhe ngrënjes, për mua për agjërosin ka dy gëzime. Një kur ha iftarin dhe tjetri kur të takoj Zotin e tij. Era kohë sa agjërosi tek Allahu është më e mirë se era e iskut. Ai që agjeron Ramazan me besim dhe shpresë, për shpërblimin nga Allahu i falet gjunat që ka bërë ai që fal namaz në natës gjatë Ramazanit. Me besim dhe shpresë, për shpërblimin nga Allahu i falet gjunat që ka bërë ai që fal namaz në natës natën e katërt me besim dhe shpresë, për shpërblimin nga Allahu i falet gjunat që ka bërë kush agjeron një ditë për hir të Allahut, Allahu i largon atij fytyrën prej zjarrit në xhenem. 70 pranvera, e lusë Allahu Azza wa Jalla, që në këtë muaj të na falë dhe mëshiroj, adhurimin të rejshtoj, dua dhe lutje të rej pranoj, neve të qizë dhe primeve tanë dhe familjet e tona për zjarët të në gjërë. U edha kuranë në festëm ju lehtë, u ansidu lehtë, lehtë në të rëkhamun, u alhamdulillahi rabbil alamin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما إن الدين الإسلام إن الله يكفرون بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر